Me qënë se vendimi dhe nësot nga gjukata, pavarësisht se nuk sjell asnjë pasoj ligjore për ushtrimin e funksionit tim në shërbim qytetar të Mallakasiut në pozicionin e kryetarit të bashkisë, ashtu dhe si dhe në karrierën time në të ardhmen, duke qenë i bindur në pavarësinë time të plot, por edhe duke ndjekur të gjitha procedurat për respektimin e drejtave lirie themelore të njerëzit, do vazhdojmë betejën në të gjithë shkallët e sistemit të drejtësisë. Dënimi ishte një alternativë me 40 orë publike në përfundim. Cili është dënimi? Personale 6 muaj. 6 muaj bun dhe alternativë? Alternativë 4 muaj me 1/3 e gjykimit dhe në fund fare në alternativë 40 orë punë publike që duhen kryer brenda faktit 6 muaj, por kjo kur të marrë vendimin fond për, kuptohet. Kështu që ne do vazhdojmë betejën ligjore